korruptiv, të mendojnë vetëm një gjë. Kur mbushi kjo goca ime 1 vjeç, a do e festoj unë do ditë lindje? Do e festoj unë! A do e festoj do një ditë lindje? Alias, do e festoj do të se. Në kitojt, kemi një gjare tjetër. Si do t'i haja të lekë, ajo infirmjere që jam morë i kësaj nane? I djallë. Si do t'i haja të lekë, ajo infirmjere që jam morë i kësaj nane? I poj i thirje ministrës shëndetësisë. Nëse ka fëmi, se nuk e njohë farë, nuk e njohë asë televizor se ka fa. Të boj t'i qka se neve marum si njerës. Nuk dum asiloj pistuku, dum drejtësi. Sepse, po nuk e bënë nësot, do t'a boj aleja mas 15 vitesh kur ajo të jetoj e lumëtur dhe nuk jeton tot, po nuk e zgjidhi këtë problem. Zotin animof neve. Dhe diçka tjetër. Dhe diçka tjetër. Doktor Esha, shefja e ginekologjisë te Uta, nuk po më kujtohet mbi emri, pasi ka ndodhur kjo ngjarje, ka dalë, ka dhënë një intervistë. Mund të jetë tuaj që ka marrë intervistë. Ka dhënë një intervistë ku thotë pacientja ka ardhur me urgjencë, kishte një muaj që i kishte bërë analizat, është futur me urgjenci se bebi kishte probleme. Edhe disa gjëra tjera që nuk më vijnë në mendje tani, e kam dëgjuar edhe kam buzqeshur kur e kam dëgjuar, pasi nëse ime e di shumë mirë doktor Ardian Kadivciu që e kanë ndjekur, e di dhe doktor Kasemi ka bërë një vizite ditën e premte dhe i ka thënë që nuk e asnjë problem, hajde të hënën, do shikojmë çfarë do vendosim, ose me lindje me stimulim, ose me operacion, vendos ti. Kështu që fjalët e doktoresh Teutës, nuk e di sepse ka dalë ta njëllosi imazhin e regjinës. Të mendoj njerëzit që hajtë më se i lejnë këshu dhe ja, shiko ku përfundoj. Fjalët e doktoreshës janë të gjitha mashtrim. Dhe për këtë ajo me mu do përballet në prokurori për shpifje. Ka që më të nuk mund të nuk. Ja, dëmë zotin keftit e saj. Keftit! Zoti e kujtoj. Zoti e zoti lartë. Të gjithë pa përjashtim. Pa përjashtim të gjithë. Gjykatësit dhe prokurorët që kjo çështje nuk mund të kaloj kaq thjesht, sepse neve kemi fati, Zoti na i ka dhënë një video kur Regina i shfaq komplikacionet që thotë nuk po mbushëm dot me frymë. Dhe doktorët vazhdojnë të qetë, vinë na lajmërojnë neve që thonë shkoi çdo gjë shumë mirë, goca është shumë mirë. Pastaj kalin e thonë mbas 3 orësh torturneve mundit jetonte. Se lemërë policin për para. Po jeti mjeku anestezist i ka bërë gjithërën dhe është larguar nga sala operacionit. Ndërkohë duhet të ishte prezent deri sa ti dinte mpirja. Mjeku kardiolog i turnit nuk ka qenë prezent në salë. Ka qenë të hangur drejt në. Tashi, Regina gëzonte shëndet. Që e mirë gocës, pati gjo. Që nuk pati asë një siklet, dhe gjitha këte e vërtetojnë analizat që ka bërë. Dhe doktori Ardian Kadivciu që e ka ndjekur për juve. 9 muaj është atë zanin e Regjinës. E di shumë mirë se si ishte gjendja. U, të rajmë 300 doktorin. Presa të lukë. Ora, pasja doktor të tonë që kemi. Që nga kënë gjarët të dënod një pafajshë. Ama, dhe nuk duaj që e vërteta të manipulohet. Dua që për shpirtin e asaj që i ku 28 vjeqe, njëri një mrekullushëm, du që të zbardhët e vërteta. Ja kërkoj dhe gjykatësve dhe prokurorve, vetëm të amendojnë që është jenë tonë pare se të gjykojnë. Ju lutëm të mos bëhet ndonjë mulesë, ndonjë akt korrupcioni. Nuk kam që të më tepër. Shikojni familjarët. O shpirti nanas me! Luam mërë! Luam mërë! Luam që ti me mërë! Qa filmoni ju me reku? Nuk ishi doktor atje prekë! A gjuda për lekë mërë! A shpirti! Nuk ishte puna lekëve! Unë qoja gocën një shtetë! Po goca hyri me kam të beta që e pirole! Do ta çojnë këta te gocën. Kriminela. Do ta çojnë këta kriminela si bën grev dje kriminela. Jan kriminela.
paguar, ku janë? Me të paguar! Mosh deputeti Partisë Demokrative që ka më ka dhënë një deklaratë, s'kam falë. Doktor, ku janë letë vita japi këtu në si tonë deklaratë? Mosh kriminelli! Edhe të gjithë kriminellat që janë atje që mi maj këta, këta ordinerat, në përveden e pune. Urdhro, ku do të të qojnë këta vete, ku do të qojnë të tipka? Ku janë? Ti që doktor të mua. Ku janë këta kriminella? Le ta vinë sot këtu në grev, jo dje që i kishim neve të sërmonin. Sot le ta vinë të bëjnë grev, tu. Tu këtë vinë. Tu. Ka fëtur bëjnë edhe grev që të cira. Ka fëtur bëjnë edhe grev. Ti dhe në kaute dhe veta. Ku është? Dhe në videon, në e filmuan duke në zjarë bebin, ja vun gocës në gjokës, në prumë telefonin, urdhroni bebin, gocë avdiqë, po ku do të shkojnë, do të shkojnë, ka kërkuar dim vajta, ju lutë me keni në video, ju si gazetar, bërë punës i që duhet, jo lajme të remes, dhe juve keni fmi, keni familje, keni gra dhe juja, që në shkojnë për maternitete, se përfituat në këtë ras, po humbi se vetë këtyre kriminerve, dhe grave juja. Ju lutëm. Si mërë shtetën plusit të barë, ku se ta që e i lutë për tiri. Ju lutëm. Tur nuk kanë pikë më shire, por edhe ju që na bani këto, mund t'jeni pak më taf, se do i qoni vene tjera, nuk dhe i bini këtu, por ne na kishtë një vit që na matën në kontrol. Thank you.